që është lajmi mirë, për shkak se nuk vrehet një impact direkt tek antarët e diasporës tonë gjithandej mërgatës, gjithandej Evropës dhe SBA-ve. Pra nëse SBA-ja është edhe kjo puna e jo konsistencës në dërgesa, nëse SBA-ja këtë vit dërgon më shumë, Gjermania mund dërgoj më pak, por për shkak se ndërlidhshmëria është shumë e madhe, dhe më thonë gjithë antarët e diasporës, gjithë mërgata jonë janë më mirë të informuar ekonomikisht dhe për çka po ndodh për rreth tyre, besoj se do të ndihmojë që të arrit një farloj niveli të vetëdijes që nëse i qojnë 300 euro në mujë, duhet të qojnë 400 tash. Kështu që besoj se nuk do të kemi frik në nivelin e nërmetancëve, gjasat janë që do të janë më të mëdha këtë vit, viti tjetër është diçka tjetër. Po, okay, në fund fare, për ta përmbyll edhe një gjë tjetër me të ndërlidh me aktualitetin në Kosovë, zhvillimet këtu, derisa ju thuani që ka nevojë që të vihet para në treg, sidomos për ta ruajtur konsumin dhe aspektet e tjera, një ide që u diskutua rreth kësaj mundësie ka qenë edhe tërheqja një pjesë të parave të trustit të kursimeve që qytetarët i kanë të tyre, por i ka në pamundësi për t'i marë, pasi ato ju i lejojnë që t'i marin kur t'i bëjnë 65 vjetë në 1% dhe një tjetër ju bëhet një formë programimi tutje. Si ide, si e vlerësoni ju këtë, pra a duhet të lejohet, pasi ka një debat të madhë këtu, dështoj në kuvend në tentativën e partë, tani ka peticion për këtë, pra vazhdohet ajo beteja që qytetarve tu i lejo qasja në parat e tyre që i kanë të programuara për pension, por tani është një nevoj po ashtu e madhe. Po, drejt, fatkeqësisht është bërë shumë politik, më shumë është bërë politik në këtë aspekt se sa që ka qenë nevoja, sepse fundi-fundit një qeveri dinamike, një qeveri që i përgjigjet, dhe më thonë kërkesave dhe nevojave, është dashur që dhi me një paku ose me një përgjigje. Shiko, i përmendi pakut dhe shumë njerëz i bën nervoz. Por pakot, qeveria pakot e fundit, nëse mund të quajmë pako, e ka këtë 100 milionshin me kriterë që janë diskutuar shumë se a kanë qenë adekuate apo diskriminuese, që ende pra nuk është implementuar e tëra, ka 4-5 muaj që qarkullon silet rrëth asaj iniciative që është marë pra muaj më parë. Po, problemi është se ato pakot e të kaluara kanë qenë lidhje me pandemin, lidhje me efektet tjera. Sot, kërkohet një dinamizë me i madhe, dhe sot jemi në një situatë shumë të mirë financiare, si Kosovë, si shtetë. Pra jemi shumë atë shëndeshëm financiarisht, për shkak se qeveria aktuale ka ndërmarë disa masa bukur pozitive dhe dinamike në mbledhjen e mirë, regullë, korupcioni ka qenë shumë i vogël, nuk ka qenë, dhe më thonë, strukturalisht, si kur që ka qenë maheret, po, dhe më thonë, jemi shumë me gjendje, dhe më thonë, kemi logari, mund të fusim të pakot e reja në mënyrë që të zbusim varfërin, po edhe të mbajmë bilancin e shëndetshëm në konsum. Unë e mendoj që pakot janë të nevojshme dhe duhet me nënduar strategikisht për të, edhe në përgjigje me trustin, po të isha onë në vend të dyrë, onë do kisha propozuar njërë të pakot në vend se të rriqe parat e trustin. Për shkak se shumë njërës tanë nuk janë të informuar se efektet të tërheqjes nga trusti janë shumë të shtrejta se sa vetë pagesa që i bëhet kontribut dhënësve.